Ka qenë zoti Shkëlzem Berisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë me gazetarët pas një ore e gjysmën në brëndësi të ambjenteve të SPAK. Kamer Mal vjen për të bërë një rezume të gjithë kësaj deklarate për të kuptuar nëse i është të komunikuar në një akuzë zotit Shkëlzem Berisha apo jo. Në fakt, zoti Berisha vetë ka konfirmuar që ka qenë në cilësinë e personit që ka dieni, pra është thirrur nga prokurori i çështjes Claudia Mbrau në lidhje me hetimet e nisura për çështjen e Gërdecit. Sikundër ai në fakt u shpreh, ka qenë person në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e ngjarjes, por zoti Shkëlzem Berisha në fakt ka thënë i çuditur le të themi sa i takon hetimet të prokurisë dhe prezencës së tij në ambient të prokurisë, pasi ai nuk ka gjë për të thënë sa i takon shpërthimit të ndodhur në Gërdec, edhe në lidhje me shkresën në cilën përmendet emri i tij, një shkresë të kundër ne e përmendëm në fakt në lidhjet e mbashme, bëhet fjalë për një shkresë të firmosur në kohën kur Ministria e Drejtësisë drejtohej nga Ministri Aldo Bumçi, një shkresë ku ishte firmosur për Shkëlzem Berishën apo shkruaj për Shkëlzem Berishën. Shkëlzem Berisha ka deklaruar në fakt se duhet të bëhet një hetim sa i takon kaligrafisë të kësaj firme, pasi ai pretendon që ajo mund të jetë e falsifikuar, pasi kjo shkresë apo ky dokument nuk ka mbritur asnjë në duart e tij, pra nuk ka patur pse të mbrinte në duart e tij, po kështu ka dhe disa komunikime mes zotit Shkëlzem Berisha dhe ish-ministrit të kohës Fatmir Mediu, ish-ministri të mbrojtjes të kohës Fatmir Mediu, për cilin fakt prokuroria ka marrë të pandehur me akuzën e shpërdorimit të tyres, por Shkëlzem Berisha u shpreh ditën e sotme se këto komunikime kanë qenë komunikime personale familjare mes tij dhe në atë kohë ish-ministrit Mediu, pra nuk kanë lidhje po themi me hetimin e nisur për dosjen Gërdeci. E qartë, ndërkohë, a pritet që të ketë një tjetër letemi dëshmi në ditën në vijim nga zoti Berisha, pasi ai artikuloi faktin se kam detyrim ligjor të paraqitem, pavarësisht se çështja po kthehet në politike. Në fakt, pyetjes të përgjigjur në rast ai do t'i përgjigjet, po themi interesit prokurisë së posaçme sa i takon hetimet të nisura për dosjen Gërdeci, është shprehur se është një detyrim ligjor, çka do të thotë që në rast se prokuroria do të kërkojë sërish sqarime të zotit Shkëlzem Berisha, ai do t'i paraqitet sërish në ambientin e prokurisë. Ditën e sotme duhet thënë që ai ka qenë i vetëm pa prezencën e avokatit, çka do të thotë që ka dhënë dieni për një hetim të nisur nga prokuroria, por nuk është marrë si person nën hetim apo nuk i është komunikuar ndonjë akuzë. Zoti Berisha është shprehur që ai do të jetë i gatshëm që të vijë sërish në mendje prokurorisë në rast se prokuroria do të tha rast të jap sërish shpjegim. Megjithatë, ndër të tjera, në kryet herës në deklaratën e tij, ai artikuloi faktin se pas 15 vitesh do duhej prania ime për të dëshmuar lidhur me gjërat që tani më i kanë bërë publike që në kryet herës, ndërsa u shpreh çuditur se 15 vite më parë dëshmia e tij nuk qenë nevojshme. Çfarë do të thotë kjo Ermal? Duhet thënë në fakt që prokuroria posaçme ka rihapur hetimet sa i takon çështjes së Gërdecit, të paktën prej rreth një viti e gjysëm, ku kanë qenë familjarë të një nga viktimat e ngelur në Gërdec, që fillimisht i kanë kërkuar prokurisë së posaçme të rihap hetimet, dhe më pas është tërhequr dosja nga gjykata e lartë, fillimisht sa i takon hetimet të nisura për zotin Mediu. Duket në fakt se edhe në këtë moment prokuroria ka hapur hetimet dhe ka thirrur dhe persona të tjerë të implikuar, po themi, në çështjen e Gërdecit, sikundër ka qenë edhe ish-ministri i drejtësisë zoti Aldo Bumçi dhe tashmë edhe Shkëlzem Berisha, një person i cili është kallëzuar në prokurinë e posaçme sa i takon lidhjeve që mund të ketë patur me drejtues të lartë të qeverisë, se ishte qeverisë zoti Berisha në atë kohë, sikundër ishte ministri i drejtësisë Aldo Bumçi apo dhe ish-ministri tjetër i mbrojtjes Fatmir Mediu. Për këtë në fakt prokuroria ka kërkuar që të jap sqarime dhe zoti Shkëlzem Berisha, i cili është thirrur ditën e sotme dhe ka dhënë, po themi, versionin e tij sa i takon implikimit apo jo në këtë ngjarje. E qartë, falenderoj shumë Ermal Via.